polícia, ô criminela. Nuk i ndajemi plirave, nuk i ndajemi bu, ka vrar njerës të pafashëm, edhe nuk i kini vrar shqiptar, sa u ka dërshqeti juve, kini vrar shqiptar, një qi. Edhe një histori nga kini vrar. Po beni armish të pa qenë me shqiptar, ajde një burra të përvoni, a shkoni sa trima do jeni. Kriminela, i tani pjesë kriminela dhe i tani veri kriminelu, a i është veç kriminel. Njeri, se është i bolierve, mënton bolier në veqie, hajduti, kriminel.